Pa kaluar 24 orë nga atentati dështuar ndaj dy policëve në lagjen Partizani në Vlorë, policia ka arritur të identifikojë autorin. Nga kamerat e sigurisë, policia zbuloi se autori ishte një person i cili rezultonte me tre emra. Bëhet fjalë për shtetasin Diego Haxhiraj, ndryshe Tekea Xhiraj ose Diego Hanaj. Në fakt 37 vjeçari është një person i njohur për policinë shqiptare, pasi rezulton të jetë me precedent më parshëm penal në fushën e narkotikëve. Ndaj tij u ngrit një atentat në muajin janar të këtij viti, ku mbeti i plagosur në dorë. Edhe pse kanë kaluar 8 muaj, policia nuk ka arritur të zbardhë atë ngjarje dhe nuk ka një emër konkret të autorëve. Kjo pasi Diego Haxhiraj nuk pranoi të bashkëpunonte me drejtësinë. Në atë kohë 37 vjeçari ka qenë duke ecur në rrugë poshtë pallatit të tij, por kur pa persona që po e prisin, është larguar me vrap. Autorët pasi kanë shtënë në drejtim të tij janë larguar me një makinë tip Audi Q7. Dyshohet se ngjarja mund të ketë ndodhur për hakmarrje, por policia nuk ka një pistë të mirëfillt hetimi lidhur me këtë çështje. Arsyeja që shtyu Diego Haxhiraj të përgjej me armë mbrëmjen e sëpremtes ndaj dy efektiveve të policisë, dyshohet se ka qenë për vetëmbrojtje, duke qenë se ai është sulmuar edhe një herë tjetër nga persona që ka konflikte. Dy efektivat Angelo Breshani, punonjës i patrullës së përgjithshme të Vlorës, dhe Nako Mehmetaj, punonjës i policisë kufitare të Sarandës, ishin jashtë shërbime teksa po lëvizin me një makinë private me xhama të zi dhe parakaluan Diegon. Ky i fundit është shpallur në kërkim nga policia, ndërsa pritet arrestimi dhe marrja e tij në pyetje. Automjeti i Haxhiraj u gjeti braktisur pranë zonës ku ndodhi ngjarja, ndërsa do të përdoret si material nga policia për të zbardhur ngjarjen.